Jemi rikthyer në studio, vazhdojmë të flasim për atë që ndodhi sot, pra për çeljen e grup kapitullit të parë në negociatat me Bashkimin Evropian. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Krashnik Çollaku, deputet i Partisë Demokratike, ish zëvendësministër i jashtëm, ish diplomat mirëmbrëma. Faleminderit. Mirë se erdhët, kënaqësi që jeni këtu. Gjergji Vurmo, ekspert për çështjet e integrimit evropian, mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Arjan Surri, analist, mirëmbrëma Surri. Mirë se erdhe edhe ti. Dhe Lorenz Vangjeli, analist, mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Disa deklaratat kryeministrit i kam shkëputur, po do t'i japim më vonë, sepse vlejnë për t'u komentuar. Ndërkaq, një pyetje të përgjithshme. Po e nis me ju, zoti Çollaku. I vonuar shumë ky proces, lajmi mirë, apo një moment që prap do na çojë në një zvarritje të gjatë, si që t'i kemi parë deri tani? Është shumë i vonuar, ekstremalisht i vonuar, por është një lajm shumë i mirë. Është një lajm shumë i mirë për momentin, për vendin. Edhe më lejo ta them, është akoma dhe më mirë dhe një lajm për ne si opozitë. Pse për ju si opozitë? Po nga sot, qeveria e Edi Ramës, si kundër çdo qeveri tjetër, po sidomos kjo qeveri, në rast se deri dje, ajo që thonim rëndom këtu faktori ndërkombëtar, këshilli ndërkombëtar kanë qenë të rreqet xhaketës në deklaratë, sot qeveria e Shqipërisë, Shqipëria vendoset në mënyrë institucionale nën monitorimin, nën projektorët, nën dronët, në darën, i mekanizmi kontrollues, verifikues, që është Bashkimi Evropian, dhe hapa detyrat në cilat do detyrohet të ballafaqohet Shqipëria, por në vetë të parë qeveria, janë të tillë, të cilës nuk do të mundet asnjë lloj propagande, asnjë lloj manovre pushteti, taktiko-elektorale, politike që t'i shpëtoj. Pra, o do ballafaqohet, dhe do i përgjigje, do i përmbush kërkesat, cilat janë në një shkallare shumë të gjatë dhe shumë të rëndë, dhe në vlerësimin tim, kjo qeveri nuk i mbjeton dot, përmbushje së kërkesave, duke qëndruar si e tillë. Një format tjetër, një qeveri tjetër, mbase. Por e tillë, siç është sot, unë nuk mendoj se i mbjeton, ose vendi do devijoj nga kursi i integrimit bashkëqenor evropian. Por po ashtu kjo qeveri pastaj rrezikon të marr kohet si qeveria që bllokoi apo devijoi Shqipërinë nga një jo vetëm nga një aspirat, por nga një nevojë strategjike që sot ka Shqipëria dhe gjithë Ballkani Perëndimor për të antarësuar në Bashkimin Evropian, jo vetëm si çështje moderniteti apo standarde të larta të jetës tani më, por si një çështje sigurie. Sepse sot je shëndar Bashkimin Evropian, përveç se modern, përveç se zhvilluar, përveç se aspirat, është çështje sigurie. Në një botë në konflikte kaq të rënda, geostrategjike, por dhe edhe të armatosura, është jetike për vendin ton, por dhe për gjithë rajonin ton, të jenë në këtë kupol garanci sigurie të sistemeve demokratike, të jetës, por do në interesave nacionale kombëtare, deri diku dhe territori. Kështu që mendoj sfida shumë e madhe, dhe prandaj them që është një lajm i mirë për shqiptarët, është akoma dhe më i mirë, po ta mendoj me një gjaftësi edhe për opozitën, për çdo opozitë, sepse sot qeveria do të ketë dy profesorë që të merret në pyetje. Populli, opozita, presioni brenda, por sigurisht dara e fortë e mekanizmit bashkimor. Po themi deri tani në një farë mënyrë që jeni ankuar gjithmonë, do ta bëj më së miri Bashkimi Evropian. Unë mendoj se po. Unë mendoj se po. Mirë, dhe një pyetje. Ju do të shikoni që kjo arroganca autokratike e Ramës nga sot do të fillojë të zbresë. Mbase jo nesër. Unë do detyrohet të zbresë. Sepse po vazhdoj të mbaj nivelin e administrimit pushtetit si që kam e tërë dërim sot, kjo do të shkoj në klesh në përplasje të fort me qëfar do të ketë përbal. Dhe më rama do të ketë do zjetë, ose do marë markën e njeriut që pengon, apo sabotoj, apo devijoj këtë nevoj të madhe strategjike të vëndit, ose do të rohet të lëshoj nga modeli dhe rritanishëm, dhe të adaptohet një mekanizmi të ri që imponon hapja negociatave dhe modeli që Shqipëria, qeverisja, duhet marrë nën synimin dhe nën prizmin e negociatave. Një pyetje shkurt kam, zoti Çollaku. Po e diskutoja pak më parë me zotin Ditmir Bushati, ish ministër i jashtëm, i cili tha se ky është një moment, pra kjo çështje, çështja e integrimit evropian, kërkon një konsensus kombëtar. Absolut. Pra një konsensus midis mazhorancës dhe opozitës. Ju në fakt jeni në një rrugë krejt tjetër. Protesta, ndërprerje, marrëdhënie institucionale, a do të ishit gati ju të bënit një hap pas ju vet? Pikërisht çfarë po ju them. Pikërisht çfarë po ju thoja, që arroganca do filloj të bjerë, e detyruar. Sepse para, Ditmiri pas ka thënë vërtet, që çdo njeri që është marrë me diplomat apo me zyrtar Brukselit, të thonë, thelbi i integrimit është konsensus politik. Sigurisht ana teknike, legjislacioni, kanë sfida dhe vështirësi të tyre,
Por në fund fundit ai prap është një vendimarrje politike dhe akt politik. Dhe vlerësimi i madh apo baza për të mbritur atje është konsensusi ndër të tjera. Respektimi institucioneve, gjykatës, të gjitha me radhë. Imagjinoni tani konsensusin politik në vend. Në këtë situatë që ne jemi sot. Në këtë situatë që jemi sot, në këtë konfliktualitet kaq të zjarrt midis qeverisë dhe opozitës. Pa konsensus politik nuk ka bëje, tjetër qartë. Kujt i duhet toleroj? Kujt i duhet bëj një hap mbrapa? Sigurisht ati që ka më shumë. Sigurisht qeverisë. Pra betejë apo bëhet e jona, dikush mund të thotë e drejtë e pa drejtë, absurde jo absurde, kërkon opozita qeveri teknike si garanci për zgjedhje. Tani, një qeveri thotë unë kam numrat në parlament, nuk kam nevojë fare për të jap qeveri teknike. Por konsensusi politik në vend për dhënë garanci politike një opozite që ka paranoinë e vet ose që ka frustrimin e vet se ti prek zgjedhjet. A duhet a bëj qeveria një hap mbrapa për të shuar drejt konsensualitetit apo dhe për çështje të tjera, se mora këtë rastin e. Prandaj them që bara e madhe do t'i bie qeverisë sot për të bërë hapat tolerant, për të tërhequr oreksin nga uzurpimi i pushteteve, kontrollit dhe arrogancës. Dhe ja thash, nuk do të dëgjoni më shpreh në Tiranë se do marr 90 mandate radhës tjetër. Sepse është e pamundur. Po është e pamundur të kërkosh BE kur projekton të marrësh 90 apo 100 mandate. Është e pamundur. Është po mund t'i marrë edhe 140 dhe 120 mo. Po BE nuk ka më ato parametra. Mirë, tani kundërshtarin politik e njëni zoti Çoban. Jo, po unë këtë po ju them. Unë këtë po jo, nuk do të ndryshoj tani. Por mekanizmi imponon edhe qeverisë, patjetër edhe ne. Okej. Një ridimensionim të lojës, sepse ndryshe nuk ka BE dhe faturën po spati BE, nuk e marrim ne që jemi në rrugë. Do e marrë Edi Rama. Zoti Vangjeli, ju si e shihni këtë që ndodhi sot, po duke marrë shkas dhe nga kjo që tha zoti Çollaku që